Ilir Meta ngre alarmin, kërkesë urgjente prokurorisë. Kreu i shtetit thotë se është papërgjegjshmëri ekstreme dhe dënueshme ligjërisht që alarmi Institutit të Gjeoshkencës, Energjisë Ujit dhe Mjedisit mbi rrezikun e përmbytjeve në vend me pasoja tepër të rënda nuk po merret seriozisht nga institucionet shtetërore, duke vënë në rrezik jetën, shëndetin dhe pronat e mira qytetarëve në mbarvendin, qartësisht të braktisur dhe në mëshirë të fatit. Ja dhe reagimi i presidentit Meta. Shteti të ngrihet në këmbë për të garantuar sigurinë e jetës dhe të pronës. Është papërgjegjshmëri ekstreme dhe dënueshme ligjërisht që alarmi Institutit të Gjeoshkencës, Energjisë Ujit dhe Mjedisit mbi rrezikun e përmbytjeve në vend me pasoja tepër të rënda nuk po merret seriozisht nga institucionet shtetërore, duke vënë në rrezik jetën, shëndetin dhe pronat e mira qytetarëve në mbarvendin, qartësisht të braktisur në mëshirë të fatit. Ende sot asnjë zyrtar i lartë shtetëror nuk ka komunikuar zyrtarisht me popullatën për ta informuar mbi masat e marra për përballimin e kësaj situate të vështirë. Qytetarët meritojnë të informohen me transparencë dhe këtij detyrimi kushtetues nuk mund t'i shmanget askush. Sipas të dhënave nga terreni, me qindra hektar tokë rezultojnë të përmbytura në qarqe Tiranë, Shkodër, Lezhë, Kruj, Fier, Gjirokastër dhe Sarand, dhe vetëm në Durrës raportohen nga autoritetet mbi 410 hektar tokë në ujë. Probleme serioze mësohet të ketë veçanërisht në Shkodër, Lezhë, por edhe Vlorë, ku për disa orë disa segmente të rëndësishme rrugore dhe lagje brenda qytet dhe lagje brenda qyteteve kanë qenë në pushtetin e ujit, duke nxjerrë në pa abuzimet korruptive të reflektuara në cilësinë e dobët të investimeve kryesisht në rjetet kulluese. Problematika të mëdha janë konstatuar lidhur me mos pastrimin e kanaleve kulluese të ujrave të larta, si dhe mosvënia në punë me kapacitet të plotë të gjithë hidrovorëve. Në akset kryesore rrugore raportojnë rrëshqitje dhe erash, ndërkohë që prezenca e kompanive me detyrime kontraktore në autoritetin rrugor shqiptar lë për të dëshiruar. Në veri të vendit, si rezultat i rreshjeve të dëborës, janë bllokuar disa segmente rrugore si Bog Theth, si dhe ajo e malit të Shoshit, ku trashësia e dëborës kalon mbi 120 cm dhe ku nuk garantohet kalueshmëria dhe qarkullimi normal i mjeteve dhe njerëzve. Asnjë mas në ndihmë të banorëve të këtyre zonave tashmë të bllokuara nuk është marrë paraprakisht. Në kushtet kur sipas të gjitha parashikimeve situata pritet të përkeqësohet, i kërkoi me forcë qeverisë, ministrive përgjegjëse, prefekturave dhe bashkive të marrin menjëherë dhe pa vonesa të justifikuara të gjitha masat e duhura për të garantuar mbrojtjen e jetës, shëndetit dhe pronave të qytetarëve. U kujtoi ministrive që kanë detyrime kushtetuese dhe ligjore për mbrojtjen civile, sipas fushave të përgjegjësive të dëshmojnë përgjegjshmëri dhe angazhim konkret në këtë drejtim. U bëi thirrje prefektëve dhe kryetarëve të bashkive në zonat me rrezik të shtuar të mbledhin menjëherë komisionet e mbrojtjes civile dhe të angazhojnë në teren të gjitha strukturat operacionale për minimizimin e pasojave të përmbytjeve. Autoriteti rrugor shqiptar në këtë situatë duhet të jetë më kërkues ndaj kompanive që kanë detyrime për mirëmbajtjen dhe mirë funksionimin e akseve rrugore. Të gjitha strukturave shtetërore të ngarkuara me përgjegjësi për menaxhimin e situatës duhet të veprojnë pas varitje, i kërkoi publikisht prokurorisë të jetë e vëmendshme në çdo rast të shpërdorimit të detyrës nga funksionarët publik. Jeta, shëndeti dhe pronat e qytetarëve duhen patur në konsiderat dhe pasojat e rënda të pandemisë COVID-19 duhet të jenë prioritet absolut.